Rreziku që vjen në formës së para është një çështje afatit, se sa më shumë të zvarritet pjesa e ngritjes komisionit, të funksionimit të komisionit, kjo do të sjellë problematika edhe në zbatimin e reformës zgjedhore nëse do ketë një të tillë. Kemi parasysh që Komisioni i Venecias dhe Odiri janë shprehur një herë në lidhje me afatin se kur bëhet një reformë zgjedhore dhe kur zbatohet, dhe normalisht nëse do ketë ndërhyrje thelbësore në kodin zgjedhor, sa i përket sistemit e elementeve të tjera që janë të rëndësishëm. Sipas Komisionit të Venecias, këto nuk duhen bërë më vonë se sa një vit përpara datës zgjedhjeve. Dhe kur themi më vonë se një vit para datës zgjedhjeve, i bie që reforma zgjedhore duhet përfundojë në mesin e muajit prill të këtij viti. Veç duken gjasat nga pozicionimi i palëve, sidomos nga mosmarrveshjet brenda opozitës, duket e vështirë që të kemi një reformë zgjedhore deri në mes prillit të vitit. Megjithatë, është për të parë, por ajo çka e bën më të vështirë reformën zgjedhore është fakti që palët kanë shkuar, ose më saktë, ky komision do të rinisë punën me pozicione të caktuara nga palët. Pra është Partia Demokratike e Zotit Basha që ka depozituar disa drafte që në nëntor të vitit 2022, apo tani më vonë duket ka depozituar drafte të tjera në 2023, që ka ato 4 pikat e saj që deri diku duken të panegocueshme. Ndërkohë është Partia Socialiste që të paktën deri tani publikisht ka përcaktuar që ka synim depolitizimin e administratës zgjedhore, që është një diskutim që nga viti 2020 nga Këshilli Politik, pra që është premtuar që zgjedhjet e radhës do të ketë administratë depolitizuar. Ndërkohë kemi edhe rekomandimet e OSBE-ut direkt për zgjedhjet e 2021-shit dhe për zgjedhjet e 14 majit, që për mendimin tim ato janë pikat kryesore të cilat duhet të diskutohen nga Komisioni i Reformës Zgjedhore. Pra kemi tre, le të themi, tre faktorë me prioritetet ndryshme aktualisht. Dhe nuk e di se si për kaq kohë sa ka mbetur mund të negociohet apo do ketë vend për negocim, sepse duket që Partia Demokratike, të paktën kjo pjesë që ka depozituar disa drafte, është konsekuente, sepse jo vetëm reformën zgjedhore, por çdo gjë tjetër e lidh vetëm me këto propozime të saj. Ndaj duket disi e vështirë. Po ashtu, qofse nuk do të përfshihet pjesa tjetër e opozitës, pra grupi parlamentar që ka dhe numrin më të madh deputetëve të Partisë Demokratike zgjedhur vitin 2021, qofse nuk do të përfshihet në reformë zgjedhore, pra qofse në fund fare do miratohet një reformë vetëm me votat e Partisë Socialiste dhe votat e Zotit Basha, do jemi në kushtet e një reforme zgjedhore jo gjithë përfshirëse.